Përshëndetje, miqtë të ndërruar. Bashkëkaldetarët tanë me qëndrim në Gjermani e Mëxhër me një akademi përkujtimore shënuan për vjetorin e shkuarjes në Amshim të kolonelit Ahmet Krasniqi. Një koqire e akademisë për kolonelin Krasniqi kësaj here. Përshëndetje, miqtë të ndërruar. Bashkëkaldetarët tanë me qëndrim në Gjermani e Mëxhër me një akademi përkujtimore shënuan për vjetorin e shkuarjes në Amshim të kolonelit Ahmet Krasniqi. Një koqire e akademisë për kolonelin Krasniqi, kësa herë ishte në ndega e LDK-s në landin e Vestfalisë Rinit Verjor. Manifestimin përkujtues për kolonelin Krasniqi madhështoi pjesëmarrja e disa personaliteteve. Armen Zemaj, deputet nga Kosova, si edhe përfaqësues e degës së LDK-s për Benelux e të tjerë. Në akademi, krahas bashkëkaldetarëve nga Gjermania, morën pjesë edhe mysafirë nga vendet fqinje, si dhe familjarë të heronjve e dëshmorëve të Kosovës e të tjerë. Bashkëkaldetarët me qëndrim në Gjermani me një akademi përkujtimore shënuan për vjetorin e shkuarjes në Amshim të kolonelit Ahmet Krasniqi. Si që dihet, heroi Krasniqi gjatë një kohë ishte edhe ministër i mbrojtjes i Republikës së Kosovës. Një koqire e akademisë për kolonelin Ahmet Krasniqi, kësaj here ishte në ndega e LDK-s në landin e Vestfalisë Rinit Verjor. Në akademi krahas bashkëkaldetarëve nga landet gjermane, morën pjesë edhe Armen Zemaj, deputet në Kuvendin e Kosovës dhe antari kryesisë së LDK-s, përfaqësuesit e degës së LDK-s për Benelux, si dhe familjarë të heronjve dhe dëshmorëve të Kosovës e të tjerë. Pastaj Hilmi Gashi, duke i përshëndetur pjesëmarrësit, e shpalli hapur Akademinë për Heroin Ahmet Krasniqi. Të pranishmit me një minutë heshtje nderuar veprën dhe personalitetin e heroit Ahmet Krasniqi. Në Akademinë përkujtimore kushtuar për vjetorit të vdekjes së kolonel Ahmet Krasniqit, ministrit të parë të mbrojtjes së Republikës së Kosovës, në fjalën përshëndetëse Jakub Gërkuri u shpreh. Pas kryerjes së shkollës së mesme Ahmet Krasniqi arrin të regjistrohet në Akademinë Ushtarake të Ushtrisë Toksore në Beograd, ku dallohet si njëri nga kadetët më të aftë dhe arrin të diplomoj me sukses të lartë në afatin rekord. Komiteti i instruktorë do të ndoqet me kas dhe i vërdët studimet të vetëmi komandus e shtobit komandus që e kryrë me sukses të të dhe të të dhe. Pas kësoj, e fillon karjerën në Sarokën Zagreb, pas të qaktohet komandant garnizon në Vosmiqit, ku e zhënë të krave Pushteti i Tuçmanit dhe ushtarakët e lartë, edhe pse dinin kontributin e Ahmet Krasniqit në luftën kroate, kthimin e tij nuk e mirëpresin, por e patën trajtuar si një qytetar të rëndomt. Aso kohë, kolonel Ahmet Krasniqi kontakton me qeverinë e Republikës së Kosovës, e cila duke e njohur mirë personalitetin e tij profesional, e emron ministër të mbrojtjes dhe komandant të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Kosovës. I vedeshëm të citohet në Kosovë dhe i lutur që ju varosin të qyre në vëllë të të rruar, a me i rejtë të punës për të përshqit zjarë
depinde de forța operatorilor Kosovus. Mirë po, këtë objektiv nuk arrej të realizoj dhe në tonë, sepse duke para në arrimet të serios, dhe dëshirën e vërtet për të apërë Kosovë për është njësa të shqip, një dhe ure të pa të shqip dhe otrasije, e që objekt të lejre me natën e bërës njësë të shqatorit për të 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 Kolonel Ahmet Krasniqi është autor i shumë punimeve studimore e publicistike që janë botuar në përgazeta e revista profesionale. Gjithashtu kalon të pabotuara edhe disa dorëshkrime dhe një ditar që janë interesante. Ai ishte lexues i pasionuar i krijimtarisë letrare dhe ishte adhurues i pikturës. Nga shumë të vizit bashkëpunëtorë dhe gjitha nga shumë të kjo nga vahë për mësorën se ka qenë një njeri të për njësën me vëzit e shumë të njërësër e human, krimi dhe ndosër për sintori të shtë kuptimis dhe në modestës. Një patriot i pasën e sintori madhë në tërë që në kuptu të tima. A me të rasni që da pa të rëmi, që që të rëmi dhe të usë. Deputeti i Kosovës Armen Zemaj pasi i përshëndeti pjesëmarrësit ka theksuar. Andaj sot me këtë ditë përfitime për ministrin Ahmet Krasniqi, i meri të falë patriark i madh, bashkëpunëtor, po ashtu i figurës ikonike të shtetit të Kosovës, presidentit Ibrahim Rugova, pa dyshim që edhe kontributi i tij për edhe rrasja e tij ndërzore janë ndjerë ndër ngjarje në të rënda për fundin e Kosovës, por edhe për krenarinë tonë në luftën për liri dhe pavarësi. Kolonel Ahmet Krasniqi ishte i përmosur me djena të të larta si atletar i rritur me qirin e familjes së patriotit Azil Gjelivodë. Bashkëpunëtorja i patriotit po ashtu të kohës në Tush Krasniqi. Gjatë vitëve të karrierës, ai pati një varg goditësh, pikërisht për shkak të gjenezës së tij familjare. Sepse edhe në atë kohë titi pendroi kauzën e lirisë për Kosovën. Dalljet e jetës atë në atë kohë të vështira në të cilën kaloi ke popull shqiptar në kohë okupimi, e quan edhe në Kroaci, por deri në kohën kur ditë të vendosë të bashkohen popullit shqiptar dhe të gjithë ushtarakëve të tjerë për të organizuar në luftën shqiptare të Kosovës së tij. Me të mbaruar lufta, ai vihet në kontakt me qeverinë e Republikës së Kosovës, e cila me të drejtë dhe me programin e të gjithë ushtarakëve profesionistë e më ministrë të mbrojtës dhe komandant të shtabit suprem të forcës të armatosura të Republikës e Kosovës, dhe tyre në të cilët e kreu në ndërë dherë dhe kërëmën e fundit të titi. Fatkecisht, fati i kolonel Ahmet Krasniqi ishte i njëjtë, me të atyre që gjithmonë dhanë gjithë shka për atë dërsa u vranë nga ata që nuk ja dështën të mirën atë sukseset e heroj, kolonel Ahmet Krasniqi dhe ushtarakëve të forcave të armatosura të ushtrisë qytetare të Kosovës me krye të ushtarakëve të madhore, Tahir Zemaj, Agim Ramadani, Sali Çekaj, Rustem Duçi, Rustem Berisha, Anton Çuni, ishin të shumta dhe vendimtare për shirë triumfin në bedeve dhe abdeshme të Lojës dhe pjesëve tjera të luftës të Kosovë dhe dere në luftën kolosalën të betejës e kushares. Pra lufta jonë në krye me këta njerës profesional e patriot ishte në duar të sigurta për vijimin e luftës dhe shkrimin e vendit tonë. Populli shqiptar e tëmë se në vrasin e kolonela me Krasniqit kanë gjesht ata të cilët nuk janë dashur të mirë në atë vend. Sepse burrat si Ahmet Krasniqi janë vetë liria e vetë pavarësia e atë tonë. Përkundër përpjekjeve të mëdha për bashkimin e faktorëve ushtarak të Republikës së Kosovës, që ishte kushti i parë për të përmbajtur me sukses makinerisë ushtarake të Serbisë, kolonel Ahmet Krasniqi edhe përkundër sfidave arriti që të bashkojë të gjithë. Fatkesisht, edhe sot ka sallgjitë e zbardhja e asnjë nuk u vran, se nuk u zbardh. Rastet e tij në të mëdha e kjo kriminal
dhe shumë rastet të tjera në motive politike, janë me shumë vërdhimbje e madhe për ne, për ju dhe për kombin tonë. Pambarësisht kësaj, drejtësia dhe të vijet në vend e rëkur të lehtë. Lidha demokratike e Kosovës do të ketë gjithmonë kujdes të veçantë për ndërimin e jetës të vetës e kolonela me trasmiqit, por dhe gjithë të rëndë të tjerë për lirin dhe pavarësit. Me fjala rasti në akademi u prezantuan edhe folës të tjerë. Nata e 21 shtatorit të vitit 1998 ishte tragjike për familjen Krastiqi. Për luftëtarët e lirisë Kosovës të mbarë formë shqiptarë. Rasja të nxalë e kolonela me Krastiqi të ishte një luftëtarë të mëshme, ndaj përgjegjës që po i venë institucion të Republikës e Kosovës, që lufta për lirisë në uvinqin nga vetarë të dëshmuar dhe stafion të ratë të profesionistës. Pikërë që të dy cilësi, avetarizmi dhe pregaritja u shtarake, ishë në halë në sutë të kundërshtatë të televizi dhe pavarësisë të Kosovës. Vijem krenarë që isha i rështu në brigatë dhe brevinëse si në përmondëm e kolonel Ahmet Krasnicit dhe dishëm që është një pjazit zhjelivodës me tradita qarta shkëndara të shkëndara. Dhe i përullim jetës dhe ndekës e kolonelit Krasnicit me një shpres, dhorë zëvëtën që një ditë me një të armën, ata që i tëjnë bukës e ujë, i zbarnin vraset, që i bon vraset të nëzare e ma pa vrasin dhe i kolonelit, për të gjithë dhe për tërve tjerë që kanë qenë të rështu në vijë institucionarë të Republikës Kosovës në parë. Në fund vitet e 90-ta, kur Republika Socialiste Federative Jugoslavisë po shpërbehej, shqiptarët e Kosovës dhe ata trojë tona shqiptarë në Jugoslavi filluan të riorganizoheshin për të marrë fatin e fundit të fortë tyre. Në këto vite, siç është ditur, shtypja dhe terrori i Serbisë mbi popullin shqiptar dhe çelën e tij institucionale për terrorin po shtohej në mënyrë drastike, por edhe rezistenca në angazhimin shqiptar në Kosovë profilizohej dhe po organizohej në një platformë të re politiko-strategjike. Prisë dhe partë të këtyre organizimeve ishte Liga Demokratike e Kosovës e prirë nga presidenti dr. Ibrahim Rugova. Si pjesëmas aktive dhe dëshmitare atë në viteve, mund konstatoj se Kosova dhe kërkesat e saj për lirinë dhe vendosje ende nuk kishin zënë vend asë sa duhej në kryeza të përqive relevante ndërkombëtare. Asë Shqipnia, që po pishin që të tukin nga sistemi të monesit dhe të ndërtoj demokracinë, nuk kishte, thëmë mësë faktur, të kakin i përgjigje një vojë autona politike, ekonomike dhe luftarake për njërëvijë për varsinë. Lidhja demokratike Kosovës dhe forca tjera politike dhe intelektuale vetishme për këtë gjendje me kushtim dhe sakrificë të mëdha veç mos të çajin një vullnetin që kishte krijuar Jugosllavia dhe Serbia për popullin tonë dhe për Kosovën posaçërisht. Grosit e mirë të atyre ngjarjeve drejnë pas të shumë oficerë shqiptarë të karierës që kishin zhvert veshëm të japin kontributit të tyre për lirinë. Njëni në karta dhe jo i vetëmi, ishte në oficeri i gjarë shqiptarë kolonel Ahmet Krasnici. Ai, si pas njësëve të ti dhe vepës të ti dhe në gjarë të asaj kohë, ishte personaliteti më i dhëmbur dhe ofronte të ndije për kushtim profesional, vullnet, për kohën zgjëm, bashkim të gjithë shqiptarëve që duhet të luftojnë për lirinë dhe përqërim nga vepë. Kështu, me shumë bonesë nga nacionalistë Bukoshi, pranoj me përkushtim të tyre me Ministrin e Mbrojtjes të Republikës Kosovës. Por, kur filloj të ndërtoj një konsensus i mbrenshëm ndër shqiptarë, jo pa bashkësi të mbrenshme të jashtme, forca tante shqiptare shfrytëzuar një mësim shqiptare, si ju rrahë me historinë, dhe një fritë timzare, aty ku Ministri Ahmet Krasnici dhe luftëtarë tje me së faktje prisnin, në natën e 21 shtatorit 98 në Tiranë ai ekzekutua. Vrasja e tij llakosi në mbushje mirësi
jo vetëm familjarët e të ndërruar ministrit Krasnici, jo vetëm luftëtarët e tij, por të gjithë shqiptarët e Tiranës ose të botës. Në emër të familjarëve të kolonelit Ahmet Krasnici, të pranishmit i përshëndetje dhe i falenderoj i vllaj Behçet Krasnici. Në rrëmë që përgjërsohet që ndërimi i ti e përpjekët e ti për bashkejnë, aje e bashkëmesh në sabatura nga segmentet caktura të shtetit shqiptar të veshur në kushtet dhe po ashtur nga njerës me autoritet që të përshën në emën të kërkësht. Me lasje e botës, në një parë një mërë, ishte të nduar të rritët vetë kërnimi i qëmisë në kërkësht shqiptar, në ushtrisë e cila të të vjetë të zonë. Bazuar në të gjitha informata që ka qarkulluar për gjatë këtyre viteve, dirisht tash mund konstatoj se vrasja e Bocës është bërë edhe me ndihmën e strukturave të shtetit shqiptar, të shishit edhe të efektivre të policisë shtetit shqiptar, si dhe të shqiptit. Në ata që kanë kryer këtë akt, kanë qenë shumë mirë përgjigjuar. Lavdi gjithë të rëndë. I falenderoj juve për gjithmonë e ndërruar shoqërisë. Në ndegës së LDK-s në Vestfalinë e Rinit Verior, i kishte arritur një telegram nga ish shefi shtabit të Farkut, kolonel Ahmet Alishani. Hilmi Gashi pasaj solli evokime për kolonelin Krasnici. Në ndërrua të praneshëm, jo ja ime me kolonel Ahmet Krasnici dhe angazhimi im në kodës të ministrisë e mbrojtës ishte për gjithës, në ndërë dhe kërëmaj. Që nuk i përket të dhe një ditë të primë, pas 6 muajve të luftës për Kosovën në ndërtimin e ti si ministrë e mbrojtës. Por, njoja është të njeshme për kërëndelin po, Ahmet Krasnici, sepse për titë për njohë në sanitetit e ti të lartë dhe kontributit e në dhamë si strategë eroj luftës si luftetarë në pushke në femën, si njëri, mendimit, të primit, ka asion, për sakrificës dhe në vetë marim, njëtës dhe në lëpërin. Sa herë një në shtatori, në duhet të këtë në kalendarën e ti, da dhe në zëtë një të asaj po, të asaj nama, papesi e të umash, e të një tradhi e kontare në atëtë të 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 e luftrave epokale preferike pavarësi të Kroacisë Dardanës, Dalmane e të Kosovës Dardanës. Edhe këta kemi sotën, për këtë i morë, të konë se kolonimi Intero jetën në snesh përjetësisht e lartësisht. Edhe të këtë dëllet qërshori i njërisë e Kosovës, edhe të 17 shkurti i pavarësisë e Kosovës, edhe në ushtërëri dhe në gjithë cepë të rrugë në rrugë të tokës Dardanën, ka të gravuar në shkronë e darta emrin të herojt e kohën për në gandë të kërësishë. Zëtri ushtar, zëtri e prorë. Për pjesëmarrësit në akademi është prezantuar një fragment nga regjistrimet filmike për kolonelin Ahmet Krasnici. Të fortat armatosura të Republikës së Kosovës, ju sot dhatë betimin para nesh, para flamurit kombëtar, para flamurit të brigadës. Ju uroj suksese në punë, suksese në betejë. Fitore! Fitore! Në popullë shqiptar. Fitore! Fitore! Rënët ushtria shqirimtare e Kosovës. Fitore! Fitore! Vërëni me këtë flamur. Ju uroj që asë kur mos të bje në duhet të armikut. Vitore! Nga të pranishmit në akademi, shënuam disa prononcime. Kisha nderin dhe krenarin të anjofë për së afrëmi, ministrin e partë të mbrojtjes e Republikës e Kosovës, kolonel Ahmet Krasnicin.
Kolonel Krasniqi ishte një strateg lufte. Ishte njëri i urt, fjalë pak, punë shumë. Kisha nderin ta njof, sepse edhe unë isha pjesë aktive e aktiati aktivizimi në Shqipëri vitin 1998 dhe 99 në kuadrë të Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës. Ahmet Krasniqi ishte aq epror i dashur, i afërt me të gjithë eprorët tjerë të Farkut, edhe ishte një bashkëpunëtor i madh i kryetarit të atëhershëm, kryetarit të parë të Republikës së Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. Kolonel Ahmet Krasniqi punoi ditë e natë për afrimin e gjitha grupacioneve luftarake që vepronin në Kosovë në atë kohë kundër armikut përbashkët që kishim. Me gjithë mundin arritin në një farë pike dhe kur pritej një për afrimit gjitha grupacioneve, dorat i nxare bëri atentat dhe natën e 21 shtatorit e ekzekutoi. Nuk u vra, por e ekzekutuan. Një strateg lufte, një kolonel, një epror i cili ishte shumë i aftë për zhvillimin e luftës frontale. Sot jemi në Akademi për Kryetimore për kolonel, heroin e Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqin, i cili ka kontribuar për luftë. Edhe na i kemi një mund luftën, unë vetë jam gati gjysmë shekullin në Gjermani, edhe për fillimit jemi në aktivitet. Në format të ndryshme kemi një mund Kosovën dhe luftën. Po, na erdhëm sot në Akademin për Kontimore për kolonelin Ahmet Krasniqi, më gjithë se për çdo vit e mojmë Akademin këtu në Londin tonë, dhe për një njeri të madh, një strateg i luftës që ka qenë Ahmet Krasniqi. Po na vjen keq që nuk e lanë e vrajtën edhe sot asaj dite nuk u zbardha rasti i tina. Si vlerësoni ju personalitetin e zotrit Krasniqi? Zoti Krasniqi është munduar që të ofrojë personalitetin faktorit ushtarak dhe mbrojtës për Republikën e Kosovës, popullin e Kosovës dhe çlirimin e pavarësinë e Kosovës. Zoti Ahmet Krasniqi, koloneli që nga vitin 1988 i udhëheqi forcat armatosë të Republikës Kosovës dhe e mbrojnë nga presidenti Rugova. Veprimtaria Ahmetit është e njohur për të gjithë. Qysh në moshën rinore lind nga një familje patriotike, nga Zil Zhelivoda që ka qenë advetar dhe rilinda shumë i madhë. Ahmeti faktikisht ishte i pari udhëheqës që u emërua nga presidenti Rugova, ku edhe jeta e tij veprimtaria, s'kam çka të them, se e njohim gjithë. Në vitin 2001 u shpall hero kombëtar, hero i Kosovës, të cilin edhe e vrau një dorë tinxare. Kërkoi nga institucionet e Kosovës që sa më para dhe sa më shpejt të zgjedhin vrasjen enigmatike të tina që u vran nga dora e zeje stratare. Si lëroni ju këto tubime që po organizohen? Tubimet janë shumë të mira. Mërgata gjithmonë ka thënë fryt do të jetë fryt për Kosovën. Dhe Ahmeti ishte një ndërta që kemi pas kontakt edhe para lufte si aktivist me të. Dhe duhet që amanetin e ti të qojmë për një Kosovë panvarur dhe demokratike. Miqë të nderuar, ndoqët kronikën, mërgjimtarët në Gjermani kujtojnë kolonelin Ahmet Krasniqi nga Akademia për Kujtimore në Tic Rödingen, pranë Kelnit në Gjermani. Ju përshëndes dhe miru pafshim.